Black Putty. Kem kak nos mi muzike. Kalzon e sa në Fadil. O ty gospodi që ka me kalzon, me konë, ne i konë me jam knu që shtu jam kësha knu me më hape zifërt. O, aha, pa kralë. O, tela ti këpotën tash me knu së po kemë. Lestan? O, bo. Përshje? O, bo, e bo, se. Ka ke prom? Prom, a? Po. Ede me të kalzon. O, në rasimi, unë dija. Nese unë dija s'lujte me orë bëpë, se i kësh pas dhekri burri dojsk. E, jena kom të djeli. Po me shku të dili, problem me e nëzët sa ka të në gjekëshë. Po do bom, ne e se na i nako natën. Natën? Po.